Mirëmëngjes, jemi të klan Kosovës. Të premtën, këtu në Prishtinë është mbajtur një konferencë e organizuar nga 13 studentë të fakulteteve të ndryshme të Universitetit të Prishtinës. Konferenca ka qenë thirrje për aplikim për pjesëmarrje në një konferencë më të madhe me pjesëmarrje ndërkombëtare që do të ndodhë në muajin maj të vitit 2017. Më shumë detaje na jep një nga organizatorët që e kemi në studio, që është Besnik Avdiaj. Mirëmëngjes, mirë se erdhe Besnik. Mirëmëngjes dhe mirë se u gjetëm. Të premtën e kishit atë konferencën që keni bërë thirrje për aplikim për të qenë pjesëmarrës, ata që duan të jenë pjesëmarrës në konferencën e majit 2017. Mirë po, kjo nuk vlen thirrja vetëm për studentët nga Kosova, mirë po edhe nga vendet tjera. Na trego pak më shumë qëllimin e kësaj. Të premtën është mbajtur konferenca për lansimin e thirrjes për aplikime, ku të drejtë pjesëmarrje në këtë konferencë kanë edhe studentët vendorë, mirë po edhe studentët ndërkombëtarë, të gjitha niveleve të studimit, mirë po edhe ata që kanë përfunduar nivellet atë programin e studimit në dy vitet e fundit. Në këtë konferencë është lansuar thirrja për aplikime, ku është paraqitur edhe mënyra, pra procedura e aplikimit, se kush ka të drejtë të marrë pjesë, temat dhe çështjet që do të trajtohen, mënyra se si do të bëhet përzgjedhja, dhe gjitha këto detaje janë dhënë pra edhe përmes lansimit të websajtit të konferencës. Dhe si mund të jetë një student pjesëmarrës i asaj konference që mohet vitin e ardhshëm? Një student pjesëmarrës duhet të aplikojë në mënyrën online, pra versionin online që kemi për dallim nga hera parë që kemi organizuar konferencën, e kemi përshpituar, pra ashtu kemi shkurtuar procedurën e aplikimit, që të çfarë adrese? Përdojsa ajo do tjetë online, neve do të navinë të gjitha informatat do të gëmbullohë në databazën tonë që kemi kryuar për mes website-it, mirë po ka rase ku për gjitho pa qartësi janë informatat edhe në website, mirë po kemi edhe përdorim në email adreses upisc@univizpore.edu, ku të gjitha ta që kanë nevoj për informata shtesë për detaje, mund të nashkruajnë dhe ne jemi të gatshëm që t'ju dalim kratë, që t'ju ndimojmë informata shtesë në qëto kohë. Dhe ajo vlenë edhe për si për studentët kosovarë dhe për ata ndërkombëtarë. Pa që dhe ajo është... Dhe të aplikimi bëhet në përmes këti website-i që veç e përmende. Mirë po, kjo nuk është hera e parë që organizohet një konferencë e tillë, Besnik. Një konferencë e njëjtë është mbajtur edhe në maj të këti viti, do të thotë. Na trego, a mbahet për çdo vit me temë të ndryshme, ose kështu pak më shumë detaje? Kjo konferencë është një projekt që është nisur në tetor të vitit të kaluar. Edhe ne kemi arritur që ndoshta në rrethana paksa jo të mira, ashtu në kushtet që për herë të parë qoftë në mungesa logjistike, qoftë në mungesa tjera teknike e organizative, por prapë se prapë kemi arritur që me mbështetjen e partnerve tonë, qoftë nga rektorati, qoftë nga institucionet tjera, Ministria Kulturës, Sinis dhe Sportit, Ministria Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, por edhe sponsor të tjerë biznese dhe personat të tjerë fizik, që na kanë mbështetur kemi arritur të realizojmë në maj të këti viti. Pra edicioni parë është mbajtur në maj të viti 2016. Njëjtë, në fund të viti 2015 është bërë aplikimi, thirrja për të aplikuar. Në fillim të vitit në maj të 2016 është mbajtur, njëjtë edhe këtë vit, do të thotë tash është bërë thirrja për aplikim, ndërkaq që do të mbahet në maj të 2017. Edhe sa për këtë temës, në edicionin e parë kemi pasur si temë çështjet që lidhen me globalizimin dhe ndikimin e globalizimit në ekonomi, në tregti dhe në aspektin legjislacionit. Kurse kësaj radhe kemi vendosur që në bashkëpunim me disa profesorë dhe asistent të përcaktohemi për një temë akoma më aktuale dhe akoma më atraktive edhe për studentët, mirë po edhe për nevojat e çështjeve shkencore që duhet të trajtohen. Dhe ajo temë lidhet me ndërmarrësinë tek të rinj, pra youth entrepreneurship. Por në kuadër të kësaj do të ketë edhe nën tema, pra për t'ju ndihmuar orientimin dhe specifikimin e temave për aplikuesit, ku jemi orientuar në ekonominë e bazuar në dije, në inovacionet që sillin ndërmarrjet të vogla dhe të mesme, por edhe në aftësitë që ju nevojiten të rinjve për të hyrë në tregun e punës përmes vetpunësimit. Po, për sa kohë kanë të drejtë studentët që dëshirojnë të jenë pjesëmarrës të aplikojnë? Sa është koha e aplikimit? Është ndarë procedura aplikimit në afate të ndryshme, ku deri me datën 20 janar duhet të dërgohen abstrakte dhe të aplikohet në versionin online. Pas kësaj kemi rreth 2 javë ku bashkë me këshillin shkencor të formuar nga profesorët dhe asistentët, do të përgatitim vlerësimin, do të merremi pra me vlerësimin e punimeve, pra abstrakteve që dërgojnë dhe aplikimin e tërësishëm që bëjnë ata. Pas kësaj do t'ju kërkohet të dërgojnë punimet e plota, ku ne në bashkëpunim me rektoratin dhe partnerët e tjerë, do të bëjmë edhe publikimin e librit me punime,
ky libër do të ketë ISBN-n ose kodin e njohjes ndërkombëtare të katalogimit të librit. Po çfarë synohet të arrihet me këtë konferencë ndërkombëtare besnik? Si qëllim parësor i kësaj konference është ndërkombëtarizimi i Universitetit të Prishtinës. Po shihet që vazhdimisht është një nevojë. Sa mund të arrihet me këtë? Është një nevojë edhe tek të rinjtë, tek studentët që të kenë çështje në aktivitete të tilla, se me të vërtetë vetdia për rëndësinë e këtyre aktiviteteve nuk është e kënaqshme tek ne si shoqi. Ndaj është një lloj edhe qëllimi ashtu dytësor që studentët tonë në bashkëpunim me studentët ndërkombëtar që do të vinë të shkëmbejnë ato përvojat e tyre, të shkëmbejnë njohuri, të debatojnë mirë po edhe të njihen më shumë, të rrjetëzohen dhe pse jo të mos vinë prapë edhe konferencat të ngjashme edhe në vendet e tjera, ku edhe studentët që vinë këtu tek ne të shkojnë të vizitojnë vendet e tjera në format të ndryshme. Po, cilat janë pritjet e juaja, sa do të ketë interesim dhe nëse bazohemi te konferenca e parë që është mbajtur në maj të këtij viti. Në konferencën e parë kemi pasur të ndërkombëtarëve flasim në këtë rast. Them drejtën, të ndërkombëtarëve kemi pasur interesim jashtëzakonisht madh për dallim prej studentëve vendor, mirë po kësaj radhe ne synojmë të rrisim numrin edhe të ndërkombëtarëve dhe të vendorëve që aplikojnë. Në edicionin e parë kemi pasur 79 aplikues me 61 punime shkencore, kurse në këtë edicion pritshmëritë kemi shumë më të larta edhe për shkak të një lloj promocioni. 61 aplikues, ndërkaq sa nga ata ishin 79 aplikues me 61 punime. Sa ishin ndërkombëtarë? Ndërkombëtarë kanë qenë pjesa dërmuese e tyre, 90% e aplikuesve kanë qenë. Edhe pse ishte hera e parë që organizoi, mirë po interesimi ishte i madh nga ndërkombëtarët. Kemi patur përfaqësim të 23 shteteve të botës. Po, dhe pritjet e juaja edhe këtë vit do të janë sigurisht numër edhe më të madh. Përfaqësimin. Po, mirë po pse ndodh që më shumë interesim ka nga ndërkombëtarët se nga studentët tanë? Ndoshta mund kemi shumë faktorë që ndikojnë këtë situatë, ndoshta mund të jetë mungesa e informacionit, mund të jetë ndoshta edhe një çështje informacionit të studentët vendor, ndërkaq të ndërkombëtarët jo. Për shkak të përdorimit të internetit që ne po i bëjmë ashtu një lloj me çut promocioni agresiv tek websajtet që përdoren për konferenca, edhe ndërkombëtarët janë vazhdimisht të vetëdijshëm për rëndësinë që kanë dhe janë shumë më aktiv për me gjetë këto. Kurse vendor ndoshta edhe për shkak të mungesës së një çështje pak më moderne që studentët me të vërtetë të jenë në rrjedha të profesionales edhe të shkencores paralelisht, edhe të mësohen se si të bëjnë punime akademike, si të bëjnë punime seminarike të nivelit shkencor, e jo thjesht si ato që po ndodhin tek ne. Kështu që me të vërtetë kemi nevojë për një lloj angazhimi të përgjithshëm shoqëror, prej niveleve bërthama ashtu për familjes e deri tek nivelet institucionale, që bashkërisht arsimin të avem në prioritet të zhvillimit. Se për ndryshe... Faleminderit shumë besnik për prezencën dhe konferenca do të mbahet nga 2 deri me 7 maj. Po. Faleminderit për prezencën. Faleminderit edhe juve, ishte kënaqësi. Faleminderit edhe juve për vëmendje, ritakohemi nesër.